Sali Berisha do të kërkoj ngritjen e një komisioni jetimor për zgjedhjet lokale të 14 majt, në mbledhjen e partë të grupit parlamentar pas zgjedhjeve. Berisha kërkoj nga deputetet që e mbështesin të përgatisin kërkesën për të drejtuar zyrtarisht në kuvend. Duhet me urgjens të përgatisim kërkesën për komision jetimor parlamentar për këte farsë në turpshmja elektorale në historin e Europës. Ne po pregadisim raportin. A i hodhi akuzan da i Ministrit të Drejtësise ka përdorur administratën e Burgjeve për të ndikuar të këtë Burgosurit më 14 maj. Rusi Manja është, është një një kriminel i pakoregjushëm elektoral. Komisioni e timor do të nëzirë të gjitha këto. Gjitha këto e në dokumentuara se që kanë vepru këta bosë, si kanë vepru këta bosë të përburgje. Pak nëjsi, Berisha pati edhe ndaj spak, që si pas ti ka edhur poshtë pa ditë e dërguara prej tyre. Të gjitha qeshtjet e dërguara janë këthyë mrapsht mbasi porosia është e prerë, ata mund tjenë vetëm mburojnë e narko shtetit kartelëve të drogës dhe bandave të tyre. Kreu i rrithë e me limit në partin demokratike thotë se për para rritjes e pagave në seancën plenare të sejntes, fokusit duhet të jetë të këvotimi minimumi tjetik. Ne duhet të votojmë minimumi tjetik të për logaritur nga avokati i popullit. Hapi i parë drejtë rritjes e rogave duhet të filloj me vendosjen e minimumit jetik. Në mledhjën e zhvilluar në selin e partiz demokratike, morën pjesë 14 deputet.